Jason tra me datën 14 dhe muajt 7 2018 Angel Koca në vëzër shëri Hasan Gjegre pra unë në Washington të lullëzim Shabio të Sabashi pra zëtë dhe mëreqet e përshëndes edhe kam nërmonin të që në mërë me kamer zëtë rivë Safet Plakovin, është të pra special e zërgoca kam emocione që kam ofër zotin ambasador Rina Nukerin i shohë e fërë zotin shnet e jet e i bof 120 vite me shnet mirë e zotin Rina troj shnetet mirë God bless you nga e zërgoca special e shi me ne kam që se kam plungën e të i sot po do të aknejo në për dëshirën uaj që jeli, je yri Kosovës, je heroj Kosovës. You are hero of Kosovo. Lungojnë dhe lëfarqinës që nga eme, në e dole që të njërë, muaj në unë në gjithë që shrisë të ambasadurit në Amoka. Unë, dhe përnona, pra me tekst, se prame nuk e di, po për dëshirën me sabit, edhe për uri, për ambasadurit në jam, to jam gati unë.
ishin qena të shtatët mi, me artana martëneri, por sa nisi dita me zbardë, fillon shatin ata sërmojnë, o që keja o dulë për balë, shumë qëtë një ka aty në i vratë, qëtë një kumje në kur në i panë, kur në i panë qëtë një këtë zi, o masakrojnë me të të graveshmi. Big respect. Thank you very much.
Thank you so much, Ambassador. How are you guys?